Hizdri Gubetini, paraglajder nga Kosova, arriti që në alanjat të Turqis të marë vendin e parë fundjavën e kaluar. Ky nuk është suksesi i tij vetëm, ai numëron një vistër suksesesh e mbresash. Gubetini duket një profesionist pasionant, duke qenë i shpërblyer në shumë gara, ai lartëson nevojën e përfaqësimit të Kosovës në mënyrë më të mirë të mundshme. Tregon se ai ka pasur rastin që shtetin e Kosovës ta prezantoj edhe në Serbi me flamur estem. Gubetini ka rrëfimin e tij për karrierën mbi 20 vjeçare. Kallzo.com e sjell shkurtazi profilin e kampionit. Gara fundit ka qenë Alanja, që mbajt në këtë vikend që shkoj, kanë marrë dikon 10 shtete evropiane, dikon 50 pilota, më të mirë të Evropës, në masë e cilë të kërë përfasu shtetën e tyre, ndërta ishëm edhe ne, si Kosovë, me 10 pilot, edhe dashtë i Zotit që dalë fitus, dhe më honë 3 pilota mërën gandën e parë me ka 12 pikë, me ka 12 cm. Pastaj në podium dola i treti, sepse do të me bëllë një rundë për podium. Po si vend parë kemi qenë 3 pilota me ka 12 pikë, unë një Sloven edhe një nga Macedonia. Ai për Kallzo.com ka treguar se kjo nuk është suksesi i tij vetëm, por se janë të shumta garat ku ka arritur të fitoj çmime. Kam qenë edhe më herët në Turki, kam qenë edhe në përvene tjera, në Itali kam qenë i pari, kam qenë top 7 në gara tjera në Evropë në Sloveni, shumë gara tjera, përveç kësojna bojna edhe gara me kras, kam qenë i dytë në Gjirokastër, dhe më në gara në distancë, në kampionat kombëtar që e bojna me Shqipërin kam qenë disa herë i pari, në Kosovë, kom 17 vite si piloti më i mirë i federatës. Gubetini ka treguar se ka më shumë se 2 dekada prej kur ka filluar karrierën si pilot i paraglajdit. Kam pasur gjithmonë dëshirë për turimin, pa marr parasysh se në çfarë lamie, po në këtë drejtim me paraglajdin, domethënë me këtë lloj parashutës paraglajding. Për herë të parë kam pasur në Zvicër diku te vitet 94-95 kam qenë atje. Pastaj kam fillu si shkam këthi nga Zvicrë në vitin 2000 në klubin e PES në vitin 2000. Paraglajdisti Gubetini ka thënë se ky sport kërkon shumë sakrifica dhe është i kushtueshëm për praktikim. Ky sport është shumë i kushtueshëm, është pa mbështetjen ndaj donatorës, është shumë e vështirë që ti të realizosh, sepse vetëm rrugat kushton, pastaj pjesëmarrja, pastaj pajisjet, pastaj ti nuk mundesh më shku në gara, veç hajtë shkoj që atu edhe i pa ushtrum. Për më ushtru ti dush aktivitete për çdo ditë. Kur të shkojsh ti më bolla aktivitete ty të shkojnë edhe shpenzime, karburante, makine, dhe më ndo më lonë krejt jetër sen, dhe më morë veç me sport. Duke qenë se ka më shumë se 21 vite që merët me këtë sport, ai ka këshiluar të rinë që të merë me sporte pasi si pas ti, kjo është mënyra më e mirë për ta përfaqësuar vendin. Sporti është ambasadori më i mirë i një vendi dhe pasqyra më e mirë i një vendi që mundën të rritë edhe ne me përfaqësu shtetin të. I bëj apel që ta prezentojmë në mënyrë më të kulturore, më të mirë, më të mundshme, sepse unë edhe kolektiv kemi qenë 3 herë në Serbi. Domethënë, imagjinon Serbi ta përfaqësosh shtetin tënd në flamur tënd, në një shtet që di që nuk na njeh se ekzistuar. Kështu që prandaj ne i themi ata kufinjet, të cilët politikanët as nuk mund me ndrrua.